Foto e avokatit ishte ajo në fakt që i vuri vulën, që i bindi mediat, që gabimi i medias ka qenë sepse media vërtet ja është pikërisht kjo foto. Çao për qafime. Çao për qafime. Gabimi në media ka qenë për rreth 2 orë. Pra ka dalë lajmi diku nga ora 4 dhe nga ora 6 apo 7 filluan kjo foto. Po, ajo është më pas. Kjo foto filluan dyshimet po. Diku rreth orës 9 ose 10 postimin që ka bërë avokati. Dhe nga ora 7-8 gazetarët filluan të ngrinin dyshimet për mos dorëzimin e tij apo për mos arrestimin. Dhe disa gazetarë mirë ka e kanë thënë që nuk është në drejtorinë e policisë. Nuk është drejtorinë e policisë. Dhe prisë mos ishte çuar në jo komisioni ka thënë sepse ne ishim presë. Dhe në orën 9 pastaj del kjo foto. Pastaj kjo. Dhe kjo foto e ngatroi të gjithë situatën. Por arsyeja sepse duhet dilte kjo foto. Kjo e ngarkon më shumë mister. Sepse... Sot dëgjova që kjo foto e avokatit është... ka dalë edhe kur Lalla u Aratis. Po, është e njëta foto që ka dalë kur ishë prokurori për gjithë që bu Aratis. Unë e shof këtë histori që... Do në është bërë si një loj foto e këshu kjo, kod. Që sa e kam një të Aratis? Po të dalë kjo, dikush ka përduruar. Herën e parë funksionoi, pak në të dytë. Po jo, herën e parë do që loj që ishte e vërtet ajo. Po, të parë në kësaj radhe. Po të besojmë burimin e Sidos, edhe herën e dytë nuk është e pa vërtet, pa i pas ka qënë në Kosovë. Nga erdi. Por me gjitha të kalosh kufirin Kosovë, ndje së rëmirë, nga një herë është gjë me letë të kalosh pa kontrolë. Është kufi shumë më pak i kontrolluar se sa është kufi nga makina karta. Duke qenë që edhe në atë moment ai vazhdonte të kishte mandatin e deputetit, imunitetin e deputetit dhe mund të hynte, mund dilte si donte, të paktën nga kufiri i Kosovës. Unë e shoh foton në fjalë dhe të gjithë panoramën që njëra apo tjetra palë i ka bërë presion apo i ka përdorur apo ka luajtur. Se ka luajtur Alqi Bllako me policinë dhe me drejtsinë apo me ish kolegët e ti dhe me ish e prorët e ti, ose pala tjetër e ka përdorur dhe ka vazhduar lojën deri në fund të Alqi Bllakos kundrejt atyre marveshjeve të heshtura që mund kem pasur dhe në të shkuarën për duke pare dhe e curin që ka pësuar ajo dosi në spak. Zirja e kësaj foto mund të ishte mesazh dërguar personave që elshuan Bllakon.